Sindikata shqiptare taksistëve ka mbajtur sot protestën e radhës para kryeministrisë. Njëri prej tyre e shprehur se ata janë kategoria më e prekur nga rritja e çmimit të naftës. Ai tha se nuk do të heshtin, teksa ka paralajmëruar për shkallëzim të protestave në të gjithë vendin. Kësaj here nuk do të heshtim, taksisti nuk faturon çmimet, ne nuk shesim domate edhe ta ulim. Taksistët zbatojnë taksimetrin dhe jemi totalisht të djegur. Përveç trafikut, mushtua edhe nafta. Shkresat që kemi dërguar kanë ngelur në vesh të shurdhër. Protestat kundër rritjes së çmimeve ditën e sotme janë përshkallëzuar në të gjitha qytetet e Shqipërisë. Studentët e Universitetit të Fanolit në Korçë dhe ata të Universitetit Bujqësor në Kamës në shenjë proteste kanë pezulluar mësimin.